ambasadori të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Beograd, Christopher Hill, i cili ka deklaruar se nuk mendon që Serbia duhet ta njohë Kosovën për të hyrë në Bashkimin Evropian. Por ambasadori Rode ka reaguar pas deklarimit të Hillit duke e cituar deklaratën e kancelarit gjerman Olaf Scholz gjatë vizitës së tij në Kosovë në qershor të vitit 2022, i cili kishte deklaruar se është e paimagjinueshme që dy vende të cilat nuk e njohin njëra tjetrën të bëhen anëtarë të BE-s. Vetëm sa për ta rikujtuar, lexojeni deklaratën e qartë të kancelarit gjerman Scholz gjatë vizitës në Kosovë dhe Serbinë në qershor të vitit 2022 për normalizimin përfshirë njohjen reciproke. Kjo qëndron ende, rruga është aty. Zbatimi plot i marrëveshjes së Brukselit dhe asaj të orit nga të dyja palët sa më parë ka shkruar Rode në X. Një marrëveshje politike mes dy vendeve është një kusht i rëndësishëm për investime dhe vende pune, me këtë edhe për perspektivën e të rinjve në Kosovë. E qartë është se marrëveshja në fund duhet të zgjidh edhe çështjen e njohjes së Kosovës, sepse është e pa imagjinueshme që të dy vendet, të cilat nuk e njohin njëra tjetrën, të mbënë anëtarë të Bashkimit Evropian, kishte thënë pikërisht kancelari gjerman në vitin 2022.